Që nëse kaloni bate Borisov, short ju vendos me Aris Limassol në turnin e dytë Champions League. Si u duket ky short? Se thazem para, shorti është i mirë, jemi të kënaqur, por nuk do të thotë që duke parë këto ekipe që ne ta marrim lehtë, sepse janë ekipe goxha të forta, por që jemi të kënaqur të mendoj mirë për ekipin e parë, Baten, pasaj të shohim për ndeshjen e radhës. Në futboll duhet shumë fat, po a është gati Partizani për këtë aventurë në Europë? Pa dyshim që jemi gati, me zi e presim të tregojmë veten tonë. Këto janë ndeshje që t'i japin shumë kënaqësi, shumë ndeshje shumë të bukura që çdo lojtar mezi preti luaj. Deri tani kemi parë vetëm Grezën, por nuk është bërë ende zyrtare. Është i plot ekipi sepse nuk po lvizni shumë në merkato ndryshe nga Tirana. Po, të ja thashëm më para, ekipi është i plot, ato 2-3 blerje që janë bërë, mendoj se janë blerje të goditura. Plus thashë presim dhe lojtarët e kontarës që janë akoma me ekipin e kontarës dhe në moment që kthehen ata, ekipi do bëhet akoma më i fortë. Bruno, çfarë ndjese të kalon trajneri Zoran Zekić? Çfarë kërkon nga ekipi apo nga ju personalisht? Po jo përveç meje, po të gjithë çunat janë goxha të kënaqur sepse harmonia që ka sjell në ekip, mënyra se si punon, profesionalizmi na kënaq shumë dhe na bën që punojmë sa më fort. Sa po keni rënëruar kontratën me Partizanin? A jeni gati për ta mbyllur karrierën me të kusht apo do të pëlqente një fundit? Do të pëlqente fundit? Normalisht që po. Më vjen mirë që kam rinovuar me Partizanin, ishte një rinovim me zemër, si thua. Dëshira ime normalisht që është ta mbyll te Partizani, por nuk po mendoj akoma për këtë pjesë. Dua të jap maksimumin tani për tani dhe të shohim në të ardhmen. Edhe një pyetje të fundit, me që jemi te dueli përjetshëm Partizan Tirana, çfarë pret këtë sezon të ri? Do jetë sërish një duel midis këtyre të fundit, midis dy ekipeve, a e keni marr pak inat Tiranën? Duan të zbresin sa më shpejt nga proni. Jo, nuk është çështje inati. Tirana me Tiranën normal është një derbi, është ndeshja më e bukur në Shqipëri dhe kjo bën të ketë atë konkurrencën e vet, po nuk është fare çështje inati.